Dy dit pas ngjarjes tragjike të ndodhur në Potam të Himarës, duket se në zonën e Radimës, por jo vetëm. Gjithçka i është rikthyer normalitetit. Pushues së shumë të ardhur nga të gjithë vendet, po shijojnë rrezet e diellit, ujin e pastër dhe qetësinë. E ndërkohë, ajo çfarë shikon në të gjithë hapësirën e detit blu, janë vetëm familjar, fëmijë dhe të rritur të cilët lahen. Duket qartë se nuk kemi asnjë prezencë të gomoneve apo dhe skafeve. Pushuesit shprehen të kënaqur nga turizmi në Vlorë, apo dhe çmimet akomoduese ndaj dhe shprehen se do të rikthehen sërish vitin tjetër. Mirë, super. E kena venin private këtu. Ujë mirë, ujë pastër. A ja vlen pushuar? Po, ja vlen. Është hera parë që vini? Jo, hera dytë. E në konë edhe vjetë, po e në konë ma në fillim Vlorës atje. Shumë mirë, valla, shumë mirë, edhe ushimi është shumë i mirë, edhe dyqysh për më duke Qipnia është të ardhë, kështu më vend pushime, për më duke të ushimi i mirë, vendet i kanë botë mirë, për që ata po vina këtu për me bo pushim. Edhe prap janë të jonit, ma mirë me dhonë paren këtu se sa na i kënë tjetër. Pritshmërit nuk mungojnë dhe në zonën e Radhimës, dhe pronotimet në hotele janë edhe për muajin shtator. Për muajin shtator ka shumë kërkesa. Pra edhe strukturat kanë disponibilitet shumë, e vetë një vështirësi është sepse nuk ka shumë linja të themi, sidomos me Italin, linja trageti që lidhin Brindisin, sidomos Brindisin me Vlorën, sepse nga Durrësi ka edhe më shumë linja, me, pra nuk ka disponibilitet vendesh në traget, strukturat kanë, por duke mos gjetur disponibilitet në traget, atëherë ata mund të zgjedhin destinacionet tjera. Vlora padyshim betet një prej destinacioneve të preferuara për turistët vendase të huaj, ku argëtimi muzika nuk mungojnë.